Unë kam përmend herë tjera që të përgatitet një neshje qoftë në aspektin psikologjik, qoftë në aspektin tekniko-taktik. Duhet të dim që normal që marja 3 pikësit e që të sonë skuadrën më tepër, që të sonë ambientin, na që të sonë ne si trener, për ato që dum të evidentojmë në skuadrë, kështu që normal që ishte me qetë si situatë. Por, dini shumë mirë që duke pa rrjedhoj në neshës me kuksin, ishte i neshë që mund të marote shumë më keqë. Ishte i neshë që mund të marote barazim. Ishte i neshë edhe që mund të ahumë shumë minutë në 88. Duke pas parasysh një skuadër që luajti për rreth 60 minuta, ishte shumë e përqendrume. Ky është problemi jon kryesor. Në farmjërë e kuksi ka lënë pasoja në dëmtime, si duke gjenë aktuale. I vetmi lojtar që nuk është në lojë, është Latifi, nga i cili presin përgjigje sepse ka shku me egzaminu në Kosovë, është egzaminu dje, dhe ju jenit parat që e mërë një vestë. Ka bërë rezonancë magnetike dje dhe deri ditë në hanë është nuk do dalin në stërvitje, probleme kockore nuk ka, por është problemi një hematome të cilën e ka shumë të zhvillume në pjesën e pulpës të poshtë. Rrezikon në mjes gjatë? Kjo mu më intereson që lojtari nuk lungë këtë neshje, pastaj se sa do të zgjasë këtë dëmtimi i tij do ta shoh. Merkati është mbyllur, profesor. Ju keni marrë ndesh të fakt, ku kemi një kryepyetër ndeshje pas ndeshje. Keni një objektiv për këtë sezon me Vllaznin, cilët janë objektivi i jos apo i vjen nga drejtuesi për ju? Unë nuk filloj që nga fillimi i kampionatit, me do të dal kampion, do të shkoj skuadra këtu e tjerë e tjerë. Jo, për mu më intereson shumë konsolidimi skuadrës dhe me bosan pa gabime nga ndeshje ndeshje. Për Ball Tiranës vetëm për fiturë të kësot? Do t'jetët një skuadrë në fush, të cilën e du shumë solide, pastaj nuk mund t'ush vetëm për fitore, sepse po t'ush vetëm për fitore, atëre futboli ka të tre rezultatet mërë. Luajmë një skuadrë e cila, pavarësisht lëvizjeve që ka pas, ka të regu për sëri soliditet, ka të regu për sëri një skuadrë që ditë marrë rezultate. Kështu që kjo edhe nga mënyra lojës që bëmë, kjo edhe nga cilësit e lojtarëve që ka mërë. Një ishë bërë dhe blokë tipik nga rëndurje sportive, e prisni me emocione lojtën e kryeqytet për balë një skuadrës të ojtë, ku kini bërë karierë? Normal që e presë me emocione, por futbolistët nuk është problemi se si e pretë Mireli këtë neshje, problemi është si do të presim futbolistët edhe qarë objektivi do të kemë futbolistët nga kjo neshje. Normal që treneri mund të thotë shumë gjana, por unë do të konsideroj një neshje që luhet në Selman Stërmasi, në shpinë e Tiranës, gjë që Vllaznia ka ditë dherë tjetër të marrë rezultatët e mërë. Ndryshimi stadiumit, pati efekt e skuadrës, të ndorës atë të mishtë, po para pregatit për stadiumit punktarë? Jo, asë një loj, për mo, unë kam bisedu, di që gjendja fushës është shumë mirë, s'ka asë një loj problem. Pasër, një fitore që natërisht i gëzoj të gjithë, por të pak në specialistët e futbolit e komentuan një Vllaznin me dy kontraste, 90 minutë shumë për balë, ku si kanë analizuar pikat e dobta të shfaqëve në fushë nga anë e skuadrës. Edhe në qovë se një skuadrë, ato kontrastet, unë jam shumë dakord njerë me gjithë analistët dhe
nxjerr mësime nga njerëzit të cilët analizojnë ashtu siç duhet neshin, por duke pa neshin vetë më i qetë, kam pa një vllazni që ka luajtur deri minutën e 60 futboll. Normalisht edhe gjatë kësaj periudhe që ne ishim shumë të mirë në fushën e lojës, ne patëm dhe aty defektet tona, sepse një skuadër që sulmon, një skuadër që krijon raste, nuk ka mundësi mos të goditet nga një skuadër tjetër e cila edhe ajo është ndërtu për të fitu, si që është dhe Kuksi. Kështu që gabimet ne kishim edhe në pjesë e parë, mund të kemi bërë 2-3 gabime, por problemi është që thjesht nga minuta 60 dhe më vonë ne duhet të ishim shumë të kujdesëm, dhe sidomos pjesën e dytë, pavarësisht se të gjitha rastet nuk bëhen gola, në pjesën e dytë me dy rastet që patëm, qoftë me Jonuzin, qoftë me Latifin, ne duhet të çonim rezultatin në 12-0 dhe aty duhet do flisnim komplet ndryshe. Megjithatë, këto janë mësime të cilat duhet nxjerr në mënyrë që të ne të rikuperojmë sa më shpejt, sepse nuk mund të thuhet që ishte vetëm problem fizik, edhe problem fizik mund të ketë pas pak nga 2-3 lojtarë. Por më tepër ishte problemi se si ne duhet ta neutralizojshim ofensivën sulmuesit të kundërshtarit. Kështu që i falenderoj të gjithë specialistët për vërejtet që kanë bërë kashi skuadrës, se futbol pa gabime nuk ka. Është pak herët, ndonë dhe java 3, por me ndonë që mund jetë një javë kyqe për të potencionuar vaznin, dhe tjetë vaznina pretendente për titull? Në këtë dimension do të flasim javë për javë. Kështu që unë nuk flasë gjithashtu për pozicione, unë flasë gjithashtu për konsolidim skuadrë. Shqyrë që në marojë dhe Mercato e madhe që bëhet, tështi, ka fillu Mercato që në Korrik, edhe jemi më të përqëndru në këtë lojtarë që kemi marë, sepse dhe shumë lojtarë tjerë kanë qenë pretendent për të ardhë në skuadrë. Për herë dhe nëzjerim gabimet tona. Unë asë njerë s'kam për të qeni knaqëm, edhe si s'ka për perfekcionizm në futbol. Kështu që ne do të mënohemi më përmirëso. Kinë përbas kuatën kampionet të Shqipërisë, dhe duke se është një tip superkupe, në duke në kampionja dhe fitusja kupës, edhe për një fakt për të parë. Tu është problem të rëpikë, që superkupa nuk ka pikë. Superkupën e kemi lënë për para vitit 3. Kështu që do të shohim neshën e nesme dhe të shohim çfarë defekte, se më tepër nxjerr defekte se sa të mira.